A te-o sien cu conici. Și eu la cu coșe nu. Ce ca pe tu te sien cu con. Ce ai na? Ce ce ca ce ca regludișca. Ce au gludișca mami e coș. Mie și ai și ai și ai mie. Ata ce vedem? Ti apin ulzimin ce trebuie? Ca regun, ca pastor tei. Çdo gjë është nivel. Ka pengesa, ka mungesa të borneve, esenciale ka. Jemi sërish në uborrin e Çakukës, por këtë herë përballë emergjencës. Qeveria Kurti pat premtu shumë se do të bëjë rreth shëndetësisë, mirë po për ta vërtetuar këtë, unë kam vendosur me ardhë dhe me dalë me pyet qytetarët se nëse kanë arrit me vrejt diçka ose jo. Hajde po shkojna bashkë. Po mirë super. Po mendoj si mirë me rregull shumë. Sa je të dashur? Po dejta e mirë. Dejta e mirë jam. Në që se zdil me lecu se ku duhet e shka duhet, jetë njëri, a den. A ju ndihmojnë zakonisht po, infermierët? Po, ata që me dhe në tjopin ullëzimin që të rëven, e ti duesh pa me lip, që ti kur shkan ata nuk ka zinë se e ki këto, që e në që të rëkon. A den, po prap. A është e mëndimshme për, ty, për juve si pacient, ha? Po. Se në është nuk i dini vendet, ha? Jo, spedim venat bashmire, ma do të me pyt. E kështu si edhe aty në nga juve, ashtë e mirë? Po, dhe kush mire, dhe kush jo. Pa valoha, të këshyrim ta shuj përna i bojnë, shuj përna i gryen të. So përna i gryen, se unë e sot i marrë të pejvër shtë dhe e këto. I shkë ndu me tërmim, më tërmim shkë më pas. Ta im thanë me shku me po tërmimin, po në ma petë ma kryen. Pse kjo atë? Pej ko me jëmë pasat. Dhe kësaj kohë me jenë pa qefe, kam riparuë një herë, apet për më duhet një riparuë, për më doke. Sa një knoqen me trajtimin që? Mira, mira, sa kesh. Alpini pa të prëntu shumë që... A, të është janë kërkonin që. Jo, da, kërkonin që në të. Që ka për më të është janë kërkonin. Që e në të, që ka regullu di shka. Që au kryu di shka ma mirë, kush. Njej, si aj, si aj, si aj, njej. Po doktor po mënohën, në shka mirë, po shka me bota. Po i knoshën me trajtimin që këta bojnë doktor? Unë e mirë jam, i knoshën. Po? Unë po vedi presi mirë tonë, me mbota me mjeku ku janë me knoshën. A të bjen kështë në herë me fritë, ose di shka që si din venë? Pak, në gjithë ato janë me termime, apo po përda. Unë po vedi e knoshën, 20 e kusur vjetë, jem të analizat të asërsh, unë jem i knoshën. Ta më ka një muë, falimresh. Ja ku marrë këtë nërë një kontrol për si me ma. Sa je i knoqën me... Mirë shumë. Me trajtimin e doktorëve? Mirë shumë, super, po. Dhe që shola vazhdojnë që shte që me qëptejmë, po... Apo ju bjën me pritë, ose të shka? Po varë tash, që shë ba terminin. Qeveria Kurti pat premtu shumë që ka me bo për shëndetësin. A ke mujtë me vrej dhe shka na ndryshën në hospitalja, ose na i regullë, ose të shka tre? Po mirë shumë është. Të knoqëm një në besaj me Ministrën e Shëndetësisë. Ka regullë, ka pastër të i, gjithë gjithë është nivellë. Valoj, së përti që përthonë mirë, kështu s'ko ankesa, mirë përthonë pacientat, që përna kontrolojnë, mirë përthonë. Vizitat jenë me regullë. Mirë është, nuk ka problem. Unë jemi me diabet, po mirë jam. Tretim është si... A karone pritë shumë në radhës? Ja, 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 me termin. Mos me të kushë në i farë klinike? Ja, me termin, me termin. Këtë në termin. E po terminin me kohë, që që është problemi këtu. A i e ka punua, po nuk mund në kohë kërkush. Shkop ma gjikë me i bo kërë për më njerë. Këtu gradualisht bohën. Ka pengesa, ka mungesat borneve, esenciale, ka... Po në përgjësi nuk ka keshë. Po, ka ndryshu të shka, po unë nuk jem konë në spital, si masë si jem konë në spital, zi që jam e të tonë. Sa dhe rëla sefte, pe i përdire i përdire si jam, edhe ma, e kam nëzimin me shku për bje këmi.